Ditën e kushtetutës, Kosovarve u akauruar edhe diplomat të akredituar në Prishtin, ambasador e Amerikan Qefri Hovin njërë në urimin e ti, shkruajti se shtetet e bashkuarit Amerikës janë krenar për mbështetjen dhe popullet e Kosovës, pasi si pas kosovarët e kanë përfshirë në kushtetut vendosëmërin për të ndërtuar një të ardhme si vend i lirë demokratik dhe pacet dashës. Ndërka në urimin ambasadorit të Frances, Oliver Gjirut, thuët se respektimi i vlerave dhe i dispozitave njështu edhe pavarësia e vendimares në gjukatën kushtetuese është qelësi për një shtetë ligjor efektiv. Edhe kryetari partijës demokratikët të Kosovës me Mlikras